Gjithmonë ka njerëz që kërkojnë shumë e më shumë. Menojnë qysh është jashtë, thojnë kurgjë s'është si përpara. Kanë ndru senet, po edhe për ta ka një vend, Prishtina Mall. Destinacion që nuk ngjan me asnjë tjetër. Një vend ku ritmi ndryshon dhe sytë mahniten në çdo hap. Ku hapat nuk ndihen si detyrim, por si ftesë për të zbuluar më shumë. Ku nuk je vetëm spektator, por pjesë e ngjarjes. Një vend ku kujtimet nuk krijohen rastësisht, por ndodhin në mënyrë magjike. Ku edhe ata që s'kanë pritur asgjë, dalin me ndjesinë se kanë gjetur gjithçka. Tingon si film, duket si ëndërr. Krejt gjërat më të mira afër teje. Prishtina Mall.